A është gjyna thot për një musliman që mund të bëjë fëmijë, por nuk bën fëmijë, pra nuk angazhohet për këtë gjë. Kur themi një musliman i mirë në kupton një familjar të mirë. Allahu Xhelaluhu në Kur'an ka përmend një kapitull veçantë që quhet Ali Imran. Çdo të thotë fjala Ali Imran, familja e Imranit. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Për shenjave të Zotit në tokë është se tek njëu krijoi dëshirën për të pas familje. Dhe pejgamberi selam thoshte të zëvëgju, martohuni, të katheru, të nakahu, thot martohuni, boni fmi, shtohuni, fe inni, mu katheru në bikum e lumëm, jo me lëkëjame, sepse unë do të lavdrohem, ditë në kjame, do të ndjehem mirë, pra, kur të qofë i metë, kur të qofë njërës pasuës, e kjo nuk arrijet në qëse njëju nuk ka fmi. Nuk po flasim për rastet kur njëju s'ka mundësi dhe si ka dhonë Zotit, apo është sprovu që mos me pasë. Ama kur janë mundësit, kur janë hapsirat, atëherë muslimani këshillohet dhe duhet që të ketë pra familje të rregullt, dhe kur themi familje të rregullt, të ketë fëmijë, sepse njeriu thot Zotin Kur'an, inna në këtu bëma, kaddemu, vë atharahum, vë kulle shejnë ahsajnahu fi imam e mubin, ne shkruajmë gjdo gjë që e bën njeriu, dhe gjurëmët që a i lënë, prej gjurëmëve që lënë njeriu, cilat janë gjurmët që lënë njeriu, prej gjurmëve janë veprat e mira, sadaka e rrjedhëse, vakufet, punët e mira që bën njeriu, ku dëgjojnë librat, mësimet, fëmijët e mirë janë prej gjurmëve që lënë njeriu në këtë botë. Fëmijët e mirë, fëmijët e udhëzuar në Islam. Kështu që në Islam pëlqehet që njeriu të ketë sa më shumë fëmijë. Sa më shumë fëmijë aq më mirë. Jo po kohët vështira, risku, Zotë i thotë, e ka marrë unë përsi për furnizimin. Allah u thotë në Kur'an, unë e ka marrë përsi për furnizimin tuaj dhe furnizimin e fëmijëve tuaj. E kush do të ta kuptoj këtë gjë, le ta provoj. E Zotë i më të hapë dyrt e riskut, pra dyrt e furnizimit, e të bjerë Zotë i punët, a që marrë e mirë, sa e vetë ka premtu. Kështë që, o ma min dhe betin, fil ardhi illa ala Allahi rizkuha. Ska gjallës mbi sipërfaqen e tokës, mbi rruzullën tokësor, që mos të ketë marrë përsi për Zotit furnizimin e saj. Kështu që këshillon dhe porosit Islami dhe feja për të pasë sa më shumë fëmijë, dhe pjesa e furnizimit, pjesa e ekonomisë, pjesa e jo po duhen bërë llogarit, Allahu Xhelaluhu nuk e sjell njëri në këtë botë pa i shkruar atij edhe furnizimin se si do ta ketë dhe nga do t'i vijë.